keq me thënë teta, ti them ri jetë si kpirdhun. Teta. Cigare tani, kujtove këngë të dashurisë, do ikin ndes cigare. Ah, Qysh oho. Qa cigare pin aman të keqen? Më falë, për zotin të kërkoj falje. Jo. Jo, për të kërkoj falje se unë, ti vetë the, më këndo këngë dashurie, unë atë të dija më mirë. Tani do lozim një lojë me dënimin? Aha, me dënime s'luj unë. Unë e, dëgjo, unë e di që e mundur jam. Unë e di që me. Ti e të lojës teta, ti ke kënduar 5 këngë, mbase ndonjëri do që të fitosh. Ja. Pse? Jo, për zotin se unë e di që jam e humbur edhe kështu që do ngelem duke bërë loja me dënime, ata unë para luj, pastaj është era e parë që luj bashkë, kam një qik emocione. Teta, mos na le të pengojmë ne me pjatën me fasule, jepi ti, mos ki merak. Me fasule, ore vash, nuk pi pjatë me fasule, nuk ha une. Mos na le të ndërprejmë nga aty, jepi, gaz, mos na le të ndërprejmë se jemi live. Ti vetëm jepi gaz teta, mos ki merak. Ore, ku ke parë ti? Ke parë nga ato femra që hanë pjatë me fasule, vu sam, as fasule, as përshesh me fasule. Përshesh. Përshesh. Uro, e do një Çfarë është ajo? Për fasule. Dridhe, mo, dridhe, dridhe, more, dridhe. Oho, dridhe, more, se e dreth miro. Qa them unë ty? Unë nuk pi as cigare, as alkohol, kafe rrallë pi. E, jam gocë për shpi. Avash me muti, avash. Se një si unë të gjesh. Ke para të dasmë në Romani që vetëm përcjellin pjatën? Aha, ta është bërë mendja pjatë ty për zotë. Ty ta është bërë mendja pjatë, more. Që e bërë kështu? Ishe mirë ti, kush të prishi kështu ti? Nuk prishi asnjëri, pash ty ja më kujtove atë videon që ishin plakat në dasëm e pasonin pjatën njëra tjetër. Na, ja fute këtë tashe. Teta, teta. Ky është mësuar me ato të pispillosurat, me ato të bërat, ërë. Është mësuar me ato të bërat ky, po unë s'kam asgjë të bërë. Po ti ke vesh buskuqe, ke ato syte, bëj sy, bëj duart kështu, të shikojmë një syt. E ja. Jo, vere dorën këtu para. Ha. Mbaj kështu. Opa. Po ja, pa vetëm ky aq, po qepikët i kam, qepikët, të syt i kam të mia tuna. Olele, olele. Olele, olele. Syt i kam të mia. Vetëm qepiku nuk është imi, buzët janë të miat, vetllat janë të miat, qepiku këtu nuk është imi. Buzët janë të miat, flokët janë të miat. Sa të bukur e pas ke flokë, ti ke kaçurel. Po, me onde. Me onde. Natural? Po. Nga Mokra, nga Pogradeci, ke qenë ndonjëherë në Pogradec, unë jam nga Pogradeci. Është vend i bukur Pogradeci, teta. Kur do na vish ndonjë xhiro këtë? Isha. Kur ishe? Vërteta? U, më thanë. Kur ishe? Më falë se puntohesha me flok, qenë ke bjonde me lesh të verbër. Aha. Bjonde me lesh të verdha. Bjonde me bjonde. Jam bjonde lindur, nuk jam bjonde bo. Ata po shikojnë. Kur ishe në Pogradec, ku isha? E mori folë. U, e kapi këta, o, fiksimi im, pra po erdhi shoqëria ime, thot, u, po luan me fiksimin tan. Po.